Përshëndetje çuna dhe goca, qa bot, si ka lutja me një video tjetër përsëri në këtë kanal? Jena përsëri me lojën DLC, çuna, që pjesën e parë e keni pëlqyer, por e keni pëlqyer shumë për shumë, edhe vendosa të bëj edhe pjesën e dytë të kësaj video. Besoj, si që keni parë nga titulli, por edhe nga titulli, do më thanë që është që mund të fitoj kupa, çuna, edhe ta shikoj. Ok, Lamali, bro, që ka kështu me agent, do më thonë. Ah, coming soon, ok. Vin ka pak më vonë. Atëherë të qëllinjë është kena edhe që mund të fitojmë kupat, çuna, do më thonë mund të shkojmë finale edhe mund të fitojmë kup. Normalisht kup. Ok, tani, këtu tek team është po kjo njësoj, nuk ka çdo një gjë që ka ndryshuar, thjesht është po kjo, bro, dhe ok, tu s'ka gjë, nejse, pastaj tu jo, best team jo, ok, tu të transfert, manage player, do më thonë këto janë këto, reserved, ok, edhe këto, më nice, ok. Edhe çuna, para se me shku me fitu lojën, ose me humb, se nuk i dihet, bro, doja më thënë të bëshit një like, një subscribe, çuna, edhe të shikojmë se sa do e pëlqeni këtë video, që nëse doni të vazhdoj pjesën e tretë të kësaj video. Ok, kjo është skuadër me 4 yje, do se unë me 2 yje e gjys, do më thonë afër 3 yje, apo 3 yje e gjys, bro, së mbaj men. Ok, edhe kupa, çuna, finalja, do më thanë kam lozur ato lojrat edhe kam pritur që të jetë finalja, bro, se këtu mund të fitosh dhe kupa, nuk është si puna DLS, ajo e futbollit, PES-it ose si FC-ja. Do tha FC Mobile, bro, jo FC-ja që është në PlayStation. Ok, tani kam harruar pak me los, se kam gati një javë pa los, bro, këtë lojë, se kam do e bëja për video dhe prandaj, ok. Marrim topin tani, Bron, ecën Bakus. Van Bangen, ok, Unai G. Ecën Unai G. Të lashe. Do të tentojmë të fusim golat si që futim në pjesën e parë, çuna, edhe ok, Larsen, Elias. Ok. E morin përsëri topin, ok, përsëri e mora, përsëri ma mori topin, ok, tani Courtois, Kurtas, qa është e Courtois, bro, doja bëja Courtois on, po nesë. Ok, Velios shumë topin e para ka quar dhe shkakton faul Velios. Ta shikojmë a do e fitoj lojën apo jo. Ta shikojmë sa kupa do jetë, ok. Velios. Valverde dha topin e gabuar, bro. Ok, minuti 3, Moreira, Moreira Junior, bukur Moreira aty. Ok, dhe një herë Velios tani, pas e marrë kartonin e verdh. Ok, tani faul për mua. Ok, atëherë të bëjmë këtë edhe. Ok, Gotas, Brown, përsëri free kick. Faul për skuadrën e Irgit ose Barcelona, bro, s'di çka me thënë. Ok, Velios tani. Përsëri faul. Edhe u dëmtu dhe Velios, bro, no way. Ai ky që bënte më mirë gola, bro. As mund ta kthesh këtë. Pa, së të gjuja, bro. Nëse. Ok, dhe ky Zemanuel mirë është për gjujtje, po jo aq sa është Velios. Larsen tani. Zemanuel. Zemanuel. Ajde. Minuti 35 0-0. Duhet ta fitojmë se jena kampionat, çuna, jena kampionat, jena, do të thonë, për finale. Ai. Valverde. Ok, Henrik vetëm. Unai G, bro, Beri vjen me shpejtësinë. E merr topi Sadiku tani. Sadiki. Ok, Unai G. Për të Valverde, por topi shumë lart. Valverde kap topi bukur, Valverde ecën tani kundër sulmi. Kundër sulmi Barcelonës, kundër sulmi Barcelonës. Valverde nuk shënon dot golin e parë për këtë sfidë. Ok, mbaron pjesa e parë. Mbaron pjesa e parë 0-0 tani dhe shkelmon pjesa e dytë. Të shikojmë çfarë do bëj. Dy skuadra, do shënojë ndonjëri gol apo do dalin në minutat shtesë. Ok. Kur sulmi i Aston Villa që Wins the akshëm. ball. Ok, Unai G tani. Për të Valverde. A precise Ok, topi lart. Good E merr. defending. Ok, ndryshojmë të dy lojtarët. Valverde tani e ka topin. Valverde për të Unai G, nuk e arrin dot. Bro, kam marruar fare këtë lojë si me lozu, bro. He's got the ball at his feet. Ok. Adingra. He's darting forward, using the Bukur width of the topi, pitch. por e nxjerr në rivendje anësore. Some Ok, players are Valverde looking dal, exhausted. These Valverde new i subs will kaloi. revive the team's energy levels. Ok, Oh, bukur topi. determined challenge there. Besoj është Will this double për mua. substitution change the complexion of the game? Ok. Belen tani për të Bakus. Moving it nicely. Gutas, nuk e arrin për sëri, nuk e di pse marrë, pse jam të bërë këto gafa, bro, pse jam duke fal topa, nuk e marr vesh, do më thanë, në ku e tani, ah, për pak, për pak. Ajde Andrej tani për tjeri, je për të Gutas, Lashen, Bakus, Zemanuel, Lashen, e zë për para Unai G, Unai G, e son vetëm Unai G, Van Brengen, Unai G përsëri nuk e ndjek dot topin Unai G. Nuk e ndjek aksionin. Extra time and penalties surely must be on Minuti the players' 80. minds by now. Edhe Not long akoma to 0 go me until the 0. 90 minutes are up. He steps up to steal I the ball. bukur Henriku tani Bakali. Lashen, Oh, this is Bakus, crisp passing. Edson Bakus për të Zemanuel. Nuk i arrin dot. Abdili, bukur Gurtas. Gurtas! They've made the Të breakthrough. nxirret për Here's a tjeri 1-0. 1-0 bro, nuk është duke përfituar, nuk është duke fituar skuadra, bro, minuti 87. Edhe pak minuta kanë ngelur, Arda mund të shënoj 1-1. 1-1, a mund të shënoj? Po, jo, jo. Maroj, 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 maroj dhe nuk e fitova dot kupën aq. Nosh, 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 okej. Kështu është kur ke lojtar vdeksinash. Ok, maroj pjesa çuna, nuk e fituam dot, ndoshta kena edhe një finale tjetër, ndoshta. Nuk jam i sigurt, po ndoshta mund të kena edhe një finale tjetër. Ok, shikojmë sa majti lojën dhe nesër, bro, 1-0, o zot, ta vras fare. Shife, bro, e fitoi kupën. I është neta për të bërë video, nuk e fitova finalen. Kam harruar fare ta los si lojë mër. Ik maramano, bro. Pa pik lidhje, shih vend parë me pikë dhe nuk. Ai sa pa pik lidhje mër, shife nuk e fitova dot. Ik mër do me 35.000 veta ti. Na i sa i natë vjen o bro. Do me 35.000 veta ky tani o çuno. So veta u nxën ky tani o bro. 33.000. Po si mër 33.000 mër se. Pësh 30.000. Ai qenë ka okej. Jo të heq fare kët. Ai jo bro, si mër nuk e fitova. Sa pa pik lidhje o bro. 35.000. Ik mëra jo mër division 4, po me 33.000 do loz. Ai jo bro. Sa pa pik lidhje kjo lloj gjëje mor. Pa ika bro. Kam harruar me e los, shife tani game nishi. Ah, qa lloj. Kam harruar mër me e los o bro. 0 points kanë gjitha tani, 0 pik. Bë farë me myll videon, bro, se s'ke qa të bësh më. Ok, informacioni tani të shikojmë tani. Të marrim këtë kampionat si që duhet. Shife, bro, si ka bëjnë pasa. I mërse edhe kjo DLC-ja shumë kotashë, bro. Më thoni në komenta ata fshi këtë DLC në po jo. Thjesht ma komentoni. Eu! Në gjithë zërë, ok, Zë Manuel tani. Zë Manuel, ai s'di me gjujtë, bro, kot pa lidhje tani. Edhe nga ardhe edhe s'di me gjujtë. Duhet ta drejtosh si gjetën tamam, pa i ik marr par zotin. Ik më sa kot. Tani e vërtetoj se DLC-ja një. Shiva, bro, duhet drejtosh si gjetën tamam që do të shoj topin tamam. Nuk është normale, bro, duhet ta projektoj DLC-ja që ta çoj topin, të paktën ose gjujtjen. Jo ku e qon shigjetën, bro, se nuk veç shigjeta tamam. O nes, gjithse. They'll hope they can do better Që later bëne, on. që bëne i mërë. Shiko, shiko, shiko. Pash zotin, bro, nuk e di do më thonë, po. Their passing has been so accurate. Hajde, nes, ok, Bagus. Dribbles with the ball. E të me shpejtësinë e erë se i. Bagus e merr topin. Brown. Brown për të Van Bergen. Unai G, shife, edhe topin, bro, edhe shpejtësinë, do më thonë, gjujtën do të marrë shtyp derisa të ve mirë topi, do më thonë. What an opportunity. Ose fucking That's God. into the side Se një netting. da kisha Goal kick. fshirë DLSM pa tjetër. E do të mash topin edhe në shigjetën tamam. Ok, doli topi për para tani, shiha, i s'di me gjujt na, opa! A last-ditch E save. shikoni o The bro, e keeper saved a shikoni se certain goal. nuk mund ta Got it on. imagjinosh dot. Ok. Passed well. Çuna, kam da mendja në fund të videos do e fshi fare, Did bro. well to win the ball back. Në fund fare do e fshi. Se ma acaroj, pash zotin. An accurate pass. Ik më do e fshi, e kam të regjistruar accountin. Nëse doni ju video tjetër që unë e regjistroj, unë se kam problem se e kam aty turit me accountin edhe Surely now. Good save. It nuk e was kam heading problem për të goalwards. shkarkuar, e lidh po me këtë account, por thjesht do e fshi. Nëse doni ju pjesën tjetër, unë s'jam të e lujt ma këtë. Nuk jam të e lujt më çuna këtë lojë, nëse vetëm nëse e doni ju për video, do më thënë. Thjesht komentoni, qoftë dhe like-et edhe të los, të bëj 15 loja çuna edhe që të bëj 15 loja edhe që të shkojmë finale përsëri. Të marrim një kupë. Okej, nisim lojën pjesën e dytë, më thënë. Akoma 0-0. S'kena turp, bro. Po atje je, He fix steps atje. up to steal the ball. Ok, Valverde të një. Valverde s'po marr do topin e vetë, do maj topin, hajt me det hajt. Përsëri e mori Valverde, po e nuk e shënon gol. Tries a long shot. And that shot from distance. Ah, ka ik. Stopped by the keeper. Ka ik aja gjujtje që pa të qenë në videon e parë, gjithë ato gjujtje, gjithë ato gjëra, po He's moving it around. nesër, bro. I herë të bin shyli, jo To his gjithmonë. teammate. Shif, And shif, he shif, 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 qa bën mër, shif, çfarë bën mër. It's a tactical change here then. Ah, më vla, më vla. The scores are level, but they want to find a way through. Valverde të një topin, e kapi topin, përsëri e kapi topin. Completed the pass. Ok, Ze Manuel, Ze Manuel. This really takes the pressure off the defense. Nuk ka të fat. Nuk ka gjujtje që po të pas. Ze Manuel. Goodness me, that was close. Nuk funksionon më. Kjo lloj gjëje. Nuk mund të funksionoj më kjo lloj gjëje. Shif, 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 shif. Shif, shif, An shif, expert shif. tackle. Bukur, hajde dhe një herë Ze Manuel. Po. Sak, sak, sak. Fusi golën paktën. Turkey's not Fusi too gol happy. nga afër, bro, se nga larg s'bëhet, po të fusi gol nga afër paktën edhe që të Headed upfield. fitoj lojën, të marr 3 pikë. Se një varet, bro, Are we varet going ta to see barazojnë, any as late barazojnë të goals? pastaj. A dhe vend parë po jo. Ec më kape topin, marru juj, marru, mor, mor, mor. As sh, as topin s'di me kap. He loves to run with the ball. Qa kjo lojë kështu më? Kush e ka shpi Makes këtë the lojë më? pass. Par zotin që kush e ka Some shpi really këtë lojë? fluid passing on Ka qenë një display. developer i Great pass Bërllok, across bro. the width of the pitch. Beturin. Oh, some last-ditch defending is Mos di. needed now. Can they stop Krijoi this team lojë, from bro. winning it? A Nuk e di no-nonsense do më thënë, challenge. minuti tret, ec të një vend bargain. Ec mërë se ke aksionin, mërë qa turresha shumë, thash për dik para, i jo bro, par zotin. Qa thon, a jeni normal, o bro? Ja, çuna, është video e shkurtër e di, por ja ku e keni, çuna, DLC-ja fshihet nga telefoni im. Edhe çuna, kaq ishte kjo video. Shkuam në finale, do me thënë bëra gjithë ato loje, u lodha kot dhe nuk e fitum finalen, edhe e fshiva DLC në fund. Nëse doni pjesë tjetër me DLC çuna, do lutesha një like, një subscribe edhe komentoni. Nëse ta shkërkoj DLS-n. Akaunti nuk me humb se e kam të regjistru me email edhe, çuna, ju dhënë Zoti fatin truj pësëri bëti në familjen tuaj dhe komentoni krejt, çuna. Komentoni nëse doni edhe një video tjetër me DLS, mund t'japim edhe një mundësi DLS-s të shkoj në finale, komentoni, çuna, edhe ta shkarkoj, të bëj 15 loja, të fitoj edhe pastaj të normalisht të bëj finalen që e meritoja, bro, po kam harruar pak, por edhe DLC-t i ka shumë strikte, jo po shigjeta, duhet ta drejtosh tamam në port, sikur jena në i shinjestër, sikur kena majt sniper në dorë edhe po nesër, çuna, sikur i kemi syt në sniper, po hajt mo. Edhe, çuna, like dhe subscribe, çuna, edhe krejt komentoni nëse doni pjesë të tretë me këtë lojë. Bye bye, çuna, shihemi në video radhës.